Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Dasma Ilisa dhe Meriton në shtëpinë e Big Brother u kthyen në kryefjalën e portaleve ditën e sotme, por jo vetëm për faktin se u organizua dasma, po për atë që analistë shumë të lojës së Big Brother e quajnë Ilisën lojtare stratege, e cila arriti të bindë Meritonin, t'i bënte pabesi Bardhi dhe Sarës. Dhe Ilisa ja doli që Meritoni të harronte misinë e tij të ngushtë vllazërore me Bardhin dhe t'ia bënte të qartë që Sara nuk ishte e ftuar në këtë dasëm të organizuar. Viktima e kësaj situate, sipas fansave të këtij reality show, është Bardhi. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.